Nohët më tepër nga shqiptarët si shtetë i tyre, njëjnë me afer shtetin e Macedonisë. Qivni, deri 2000 e, në 2002 në përçindja e shqiptarëve në institucionet e shtetit ka qenë 0.2%. Që të sot, 99.8% kanë qenë të tjerë, 0.2% kanë qënë shqiptarë. Dhe normalisht se kur keni një popull të përjashtuar, ju nuk mund të pritni integrim në një shtetë unitar si që është sot Macedonia e, e Verjut. Ajo që farë ne kemi bërë në këto 20 vite është të integrojmë një popull edhe ato je vetëm në aspekt kontitativ, por edhe në aspekt kualitativ. Dhe sot kemi në pozitat më të larta institucionale në tër administratën shtetërore dhe publike, duke unisër nga kryeministri i shtetit si pozita më e lartë në një shtet me demokraci, demokraci parlamentare. Po, për përfacimi në institucione endë nuk, nuk e pasyron drejt për drejtë strukturën etnike, endë shqiptarët në besin të nëmë përfacuan. Jo, nuk do thoja. Ka... Në postet? për Nuk do të për shëkë se ne kemi një mekanizm i cili paksa është i jashtë zakonshëm për shtetet tjera. Gjdo konkurs për punësim në administratën publikë dhe shtetë, është shtetërore duhet përcaktohet përkacijat etnike e në punësit. Do të thotë se kemi një kalkulator që ne e quajmë balanser, edhe aj e, e, kalkulon se cila është përçindja aktuale e komuniteteve në bazë të regjistrimit. kjo okay, a respektohet gjithmonë? Dhe respektohet, këtë shpërdoret individualisht kur për shembull Maqedonasit regjistrohen si shqiptar gjatë aplikimit. E, mirë po këto janë devime, de, devime individuale. Në përgjithsi respektohet, ja unë po flasë në Ministrinë e Jashtme, arrim deri diku 30% përfacimi i shqiptare dhe është në gjitha nivellet e, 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 e përfacimit. Ashtu që prandaj platforma jonë është që në vitet e arshme tjetë në fakt vitet e cilsis në përfatsim, mm -hmm. që shërbimi në e njerëzve tjetë tjet më i mirë, unë them gjithmonë Shqiptarët nuk kam pasur asë një shkoll të mesme para vit, në vitet e nëndjeta. Unë kam qenë në paralelen e parë Shqipe në shkollën e mesme të mjekësis, përshak se para asaj nuk ka pasur paralelen e Shqipe. Sot keni tre universitete shtetërore tashmë sfide e shqiptarve nuk është këtë edhe një universitet plus. Po si ti ngritim cilësi në këto... Ka analiza se janë shumë, tre, se s'po ka cilësi pas taj. Sa kësi ti ngritim tash në cilësi, nuk është më të qështja e punësimit e shqiptarve në administratë, po si ti ngritim ata në, në karjerë dhe në shërbim më cilësor ndaj, ndaj njerëzve. Dhe me thonë, kemi një kapërcim kualitativë në përfacimin e Shqiptarëve ose në rolin e Shqiptarëve. Unë shpesh them, bile nështëta këtë shkuptohemi edhe ne si politikan Shqiptarë këtu në Kosovë ose në Shqipëri, pyetim, e, trajtohemi si kur ne të jemi vetëm mbrojtës të interesave Shqiptare e, atje, të komunitetis Shqiptarë. E, që është, Nuk jeni o përfani? Përshka kësa ajo është koncepti pakicave në, në shtetet multietnike. Ne u heqim me shtetin, Unë kam udhequr temat më të rëndësishme të këti shteti. Unë kam negociuar me Ministrin i Ashtëm Grek për marveshjën e prespës dhe qështjën e emrit kur nuk ka pasur asë një komunikim me, palen, me partin përfatsusit tjerë Macedonas. Pra Macedonas. Pra po dhoni së shqiptari sot e përfatson shtetin e Macedonis pa asë një kompleks, pa asë një diskriminim. E përfatson dhe e, e udheq, e bashk udheq dhe ky ka qenë qëllimi jonë që Macedonia e Veriut të jetë një shtetë i përbashkët, i cili do të bashku dhichet prej Macedonazve, Shqiptarve dhe të tjerve, po naturisht këto dy komunitete janë dy komunitete shtetë formuse dhe, dhe më të mëdha në vend, po në asë një mënyrë duke tentuar të sh... dominohet mbi komunitetin Macedonas, ashtu si që prezenton vëmëro do pëmënej, po është në një mënyrë demonopolizim, i procesit dhe natyrisht edhe demonopolizimi kërkom pak një thyrje psikologjike dhe risa njerëzit kuptojnë se njerëzit po marin hisën që u është munguar ndër vite e jo se po, po marin të drejten e dikuj tjetër ose po shkelin bitë drejtat e të tjerëve. Një nga kritikat e opozitës është se kanë munguar së fundi pra shiet se ka një ngritje